Po, Zoti Bokshi, të reqe avokatëve shtes, le di quajmë kështu, e cënon procesin si do të zgjidhet ky ngërsh, duke qenë se qeveria e Kosovës, me sa duket, ka mundësi që të paguaj vetëm njërin prej tyre. Pa dyshim që tërheqja avokatëve do të komplikojë situatën në gjithë procesit, e posaçërisht pozitën e të akuzuarve. Prandaj, këtu është domosdoshme të marrë parasysh edhe situatën në gjithatë dhe situatën në Kosovë, në situatën ekonomike, po me gjithatë duhet të gjendet mekanizëm i përshtatshëm që të sigurohet mbrojtje dinitoze të personave të cilët janë të akuzuar në gjykatën në dhomat e specializuara. Andaj kjo domosdoshmërisht Kosova dhe qeveria e Kosovës duhet të gjejë zgjidhje që të organizojë financimin e avokatëve mbrojtës për shkak se është kusht elementar për një gjykim të drejtë dhe korrekt që të kenë një mbrojtje dinitoze dhe duke patur parasysh edhe natyrën e këtë procesit të Hagës. Në fakt ky është proces shumë i komplikuar për shkak se me dispozitat cilat i ka nxjerr vetë Kosova dhe praktikisht edhe Kosova ka ndryshu kushtetutën, ka amendimentu kushtetutën e Republikës Kosova që të siguroj që të përmbush kërkesat dhe në bashkësisë ndërkombëtare, po edhe që të mbrojtërve në kosovarëve të akuzuar atje të sigurohet një mbrojtje që ora meriton edhe çfarë është gjykata e Hagës, se kjo është një gjykatë e specializume edhe kërkon avokat të specialitetit të lartë për në mënyrë që të sigurohet mbrojtje e duhur të këtyre personave. Po, Zoti Bokshi, nuk e di nëse keni këtë informacion. Sa është numri i avokatëve që janë tërhequr nga mbrojtja e Zotit Thaçi? Nuk e di, nuk e kam saktësisht nuk e kam atë informacion, por prej mediave që janë publikuar, praktikisht avokati kryesor i cili është më i rëndësishëm në ekipin çështë tërheqës, ai ekip praktikisht do shohet totalisht, meqense edhe për angazhimin e këtyre avokatëve, ata kanë bërë punë të jashtëzakonshme, është dashur të bëjnë punë të jashtëzakonshme në përgatitjet strategjisë së mbrojtjes së mbrojtërve të tjerë. Andaj është shumë e dëmshme për proces dhe dëmshme ndëmi kryesisht është në dëm të akuzuarve, po që se ndodhë të rejtë e okazë. Po, që gjithsesi, është domosdoshme që të gjindët mekanizëm i përshtatshëm qoftë edhe qeveria apo edhe në një mënyrë tjetër që të sigurohen kushtet elementore edhe kërkesat të përmbushën kërkesat e avokatëve mbrojtës. Zoti Bokshi, në dijenin tënde, avokati kryesor është ai i cili është vendosur nga shteti i Kosovës apo avokati që është kontraktuar nga ana e Zotit Thaçi? Avokati ka zgjedhur të mbrojtërit, e avokati Zotit Thaçi ka zgjedhur avokatin. Po çat avokat praktikisht cilën e ka zgjedhur Zoti Thaçi duhet ta financojë Republika e Kosovës. Qartë. Të përpaqë parasysh atëherë pavarësisht prej këtu në përplasjeve këtu vendore në Kosovë, avokati gjithsesi duhet të sigurohet. Pra nuk e dim nëse paguhet normalisht ata në. Po, nuk e dim nëse është tërhequr avokati kryesor apo jo. Po, këto indikacione, më thëmë drejtën në qenë se normalisht ata e në avokat që kanë qmimet e veta dhe në qmimet e tërë, nuk janë ato qëfarë, jenë këto të përdismërisë Kosovës, jenë rrethana kretë tjetër, tjera dhe normalisht jenë shpenzimet relativisht larta, përndaj mendoj se duhet me pasë parasysh autoritetet të Republikës Kosovës që duhet të finansu avokat në brejtës, me qenë se ata e njerës cilët janë, kanë qenë edhe zërtarë të lartë Kosovës edhe e meritojnë një mbrojtje dinitoze qëfarë e kërkojnë të rrethonat e rastit aktual në Hagë. Po, Zoti Bokshi, kam edhe një pyetje të fundit. Në dijenin tënde, është paguar ndonjëherë nga shteti i Kosovës më shumë se sa një avokat për Zotin Thaçi, po qoftë edhe për ish luftëtarët e tjerë? Unë pra që sa kam informacione, unë paguar njërë për avokatëve. Edhe, po, ata avokat kanë edhe ekipën e vetë personale, ekipën që i shërbejnë ati, përveç avokatëve tjerë që i ka angazhuar dhe Kosova një pjesë avokatëve, edhe këshiltarëve ligjorë për që praktikisht bojnë ulëmtime në teren dhe sigurojnë dëshmi dhe prova relevante për ofrimin e informacionëve të ekipit avokatëve. Edhe
me këtë dhe avokatit kryesor në këtë qarqin të kopenale. Po, gjatë të regjës të tyre, procesi vion apo ndalon deri në gjetjen e disa avokatve të tjerë? Asesi nuk mund të vazhdoj procesin pa avokat. Me qenë se këtu është bile, po që sa angazhojnë avokat tjerë, aty në do t'i duhet koha konsiderushme që të përgatitën për mbrojtje. Në qenë se këta avokat... Do shta mund të vjojë vetëm me një avokat me ato që është saktuar nga shteti i Kosovës? Po, mund më mërmendje që nuk ka mundësi duhet avokati kryesor, me qenë se kjo është punë shkencore, nuk është avokati ati konceptit qëfarë jemi ne këtu vendorë. Jo që du me thonë që këtu ne nuk jemi të përgatitën, po përgatitën për sistemin tonë ligjor në Kosovë. Ati është në natyrë kretësirë specifike, edhe se duhet një përgatitje jashtë zakonshme, duke patur parasysh edhe akuzat të qore, po me vite, për vite 2011 ka fillu procesi përgatitjes gjykatës dhomave specializume, kështu që do mos dëshmenisht duhet avokat me specialitës, me bagazhë dhe me përvojt jashtë zakonshme, dhe gjithë botënore faktikisht. Edhe këta avokat jenë avokat një ndër elita avokatët të botës. Po që se ata të rëjqen ka më dërësut shumë sistemi edhe mbrojtja të akuzurën. Do t'i bokshtit falenderoj shumë, përrujnë bërëmetje. Falenderit shumë, bërëmetjet.